5 kandidat nga listat e Partisë Demokratike dhe Lëvizje Socialiste për Integrim pranuan mandatin e deputetit, pavarësisht vendimit të partive që i kandiduan 2 vite më parë. Ligoraj Karamelo, pjesë e listës së Demokratëve në Korçë dhe Majlinda Halilaj, pjesë e listës së Tiranës, kanë dorëzuar formularin e dekriminalizimit në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Halilaj përmotej për kishte firmosur tërheqjen nga mandati, por më pas ka ndryshuar qëndrim. Karamelo ka dalë para medias duke sqaruar se do të marrë mandatin e deputetit në respekt të votuesve. Minoriteti etnik grek, homogjenët në qarkun e Korçës dhe organizata atyre, Omonia dhe jo vetëm ajo, por edhe gjithë struktura dhe baza e Partisë Bashkim të Drejtë të Njerëzit në qarkun, por edhe opinioni intelektual korçar dhe shpirti demokrat etyre që i kanë karakterizuar, duam të kenë zërin etyre përfaqësues në kuvend. 3 kandidatët e tjerë që dorëzuan formularin e dekriminalizimit i përkasin Lëvizjes Socialiste për Integrim, duke llogaritur edhe Lefter Maliqin që u drejtua KQZ-s një ditë më parë. Në seancën e 13 marsit pritet të betohen 6 deputetë të rinj.